Ora shënoi 12, por drejtuesit e automjeteve në Tiranë nuk e ndalën udhëtimin e planifikuar. Thirrjet për protest kundër rritjes së çmimit të karburantit të shpërndara në rrjetet sociale nuk u dëgjuan. Të ulet çmimi në 150 lekë është kërkesa e shkruar, ndërsa në kryeqytet 1 litër naftë kushton deri në 22 lekë më tepër. Nga një vëzhgim i kryer në disa prej pikave të tregtimit të karburanteve, për 1 litër naftë duhet të paguash nga 169 deri në 172 lekë. Afro 2 javë më parë, e njëjta sasi kushtonte 166 lekë. Që prej daljes së vendit nga karantina, karburanti po ju kushton më shumë drejtuesve të automjeteve në vend. Tregtarët e justifikojnë rritjen e çmimit të naftës me shtrejtimin e saj në tregjet ndërkombëtare. Nëse sot për 1 litër naftë paguan deri në 172 lekë, për të njëjtën sasi, gjatë pandemisë paguaje më pak se 150 lekë.